Kush në telefon? Po kush je ti marketuar që pëmë thirë? Kush? Po? Rruga e zez? Po kush je ti? Alo? Pse më manoli kë? Rruga e zez?
Rrit. Përgjegjë rrit. Shko po puna jote. Shka të kanë doll? Falë rrit. Ishin 6 vjet. Dhe unë e kesh vet. Se për 2-3 vjet ti e din se s'mani. E m'dollën e m'prit. Për çka nuk muj me dit. Veç këta kofsha për më kon. Ti e din se gjithmonë e m'thirin rrit. E këta kur s'kam jo vlon këtë dit. Që. Ku je marrë ti? Hajde një që tu, hec. Hajde. Apo mje kush jam? Hajde, hec shko. Rejma që tu. Ku i gjithë notën e ga që jam të të lypun e ty? Po menon që une nuk gjoj ty e shka. Qëtë me i cigare, hec. S'kom. Qëtë me ma i cigare e di që ki. Qëtë e hec. Qëtë me i shkrebs. Shkrebsen. Qëtë me ma shkrebsen. Kjo shka është kjo? Dhezma. Dhezma. Rëjtë këto, drejtë, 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 mësë më rejtë ashtu, drejtë.